We are good with that. Yes. Yeah, good morning. Thank you very much for having us again. And it's good to be here. Last time I was here in October, we were sitting right here, and we also had a very good discussion. So it's good to have this strong people on the personal level. Let me start also by introducing you to Christian Schmidt. I think you know each other already. Christian Schmidt is a very good friend and one of my colleagues. He's been in Parliament for almost 30 years. Has been federal minister, very experienced, much more experienced than I. He was federal minister and a state secretary for defense. So he's also very, very into the region, very experienced, and we should integrate him in the discussion. If you wish, we can probably show a team. I would say very short in Albania. I'm honored to have you here. Our bilateral is improving. There is still a lot of work to do here and more, but we commit ourselves to a new perspective. Then it's up to us, so we should also say something. I think, yes, a statement, okay. Short statement. Do we have translation if they speak in German? In English? Oh. I can also speak in English. Okay. Tere, prosimite. Za na srpskom, ima li prevod negde? Možete vi neko? Ko može da prevodi na srpskom? Aha, okay, perfect. Perfect. Vrmen Čas. Sot kam der in pra të presh. Dy deputet të Bundestagut Gjerman, por njerës me përvoj edhe me përgjësi politike të gjatë, që janë po ashtu të interesum edhe kanë shprehë interesim për Kosovën edhe për rajonin në vazhdimësi. Bisedum për bashkëpunimin bilateral Kosovë-Gjermani, që është në progres, edhe mundet më bërë shumë masho, po pashtu konfirmova gatishmërinë time që ta thellojmë të bashkëpunim. Nikosisht shpreha falenderim për procesin e Berlinit, një proces që e ka ndihmu rajonin, e ka rujt rajonin, edhe shprej falenderim për kancelaren Merkel, pra për Berlinin zyrtar, për këtë iniciativ e cila u tregu shumë e smume për regionin. Ne jemi Kosovë, dëshirojmë të jemi Kosovë, fashtë jemi Evropë, edhe dëshirojmë të bashkohemi Evropës, edhe si qytetarët lirë, që të tojmë lirëshëm, pa viza, shpresoj një ditë do të vjenë edhe për qytetarët e Kosovës. Ju falënderit. Vielen Dank. Ja, sehr herzlichen Dank. Kollege Peter Bayer und ich, Christian Schmidt, sind Herr Ministerpräsident als Mitglieder des Auswärtigen Ausschusses und als Vertreter der CDU und der CSU hier in Pristina. Ju falenderoj shumë. Unë dhe kolegu im Zoti Baja jemi si përfaqësues të Parlamentit Gjerman të Komisionit të Parlamentit Gjerman të për punë të jashtme dhe jemi këtu për vizitë sot të Kryeministri. Falenderoj po danas mu nas dvojca ko predstavnici në mashtë të Parlamenta ovde ka u gosti u Prishtini. Es ist für uns beide einer, nicht der erste, sondern einer der vielen Besuche, die wir in Ihrem Land abgestattet haben. Nuk është vizita jone parë, kjo është një ndër vizitat e shumta që kemi bërë në vendin tuaj. Njo nasha prva, po se tani smo veç bili često ovde kod vas. Ich erinnere mich besonders an meine Zeit als stellvertretender Verteidigungsminister, wo nahezu monatlich die Reisen nach Prizren oder nach Pristina in Film City gegangen sind und natürlich dann hierher. Më kujtohet koha kur isha zëvendës i ministrit mbrojtjes, atyre gati në baza mujore kemi qenë vazhdimisht për vizitë në Prizren dhe në Prishtinë, në kampin e përgjithshëm në Film City. Man sollte nicht vergessen, dass das die Grundlage dafür war, dass es eine gute Entwicklung in Kosovo geben kann. Sećam se naših poseta tam, tada kad sam bio zamenik ministarstva odbrane, mi smo bili skoro svaki mesec ovde na posetu,
I to je naravno podloga za našu dalju saradnju, da još baza kreatore per bashkëpunimin tonë të ardhmen. Und wir bedanken uns noch einmal bei der kosovarischen Regierung und bei den kosovarischen Bürgerinnen und Bürgern für die freundliche und gute Aufnahme, die unsere Soldatinnen und Soldaten und unser Personal hier gefunden haben. Dhe ne falenderojmë përzemërsisht qeverinë e Kosovës dhe qytetarët e Kosovës për mikpritjen e mrekullueshme që ja kanë bërë vazhdimisht ushtarëve tanë këtu në misjon. Dhe mi se zahvaljujemo vladi Kosova i građanima Kosova za stvarno uvek prijatan doček naših vojnika koji su bili na misiji ovde čitavih ovih godina. Und die Bereitschaft auch in Zukunft seitens der Europäischen Union und Deutschlands für die weitere Zusammenarbeit und Heranführung an die europäische Integration des Kosovo zu arbeiten, die bleibt natürlich. Edhe sigurisht gatishmëria jonë që Kosova t'i bashkohet apo t'i ofrohet familjes evropiane, ajo ekziston akoma dhe është do të punojmë në drejtim. Sigurno i spremnost Evropske unije da se i Kosovo približava ovoj porodici, to ostaje aktualno i dalje. Ja, auch ich möchte ganz herzlich dem Herrn Ministerpräsidenten danken und der Regierung, dass wir heute hier empfangen wurden. Und ich darf ergänzen, nicht nur, dass es zum wiederholten Male ist, dass wir hier sein dürfen und Gespräche führen, sondern wir sind hier auch bei Freunden, nämlich bei dem kosovarischen Volk. Und das kosovarische Volk ist ein Freund der deutschen Bevölkerung. Vetëm ta konfirmoj edhe njëherë mirënjohjen tonë për mikpritjen tuaj. Ne sigurisht që jemi shumë herë këtu në vizitë të qeveria dhe të kryeministri dhe falenderojmë përzemësisht për pritjen mirësjellë. Mirë po, ne nuk jemi vetëm këtu në vizitë zyrtare, ne jemi pranë miqve tanë, se Kosova, qytetarët e Kosovës janë miqë tanë, është miqë i popullit Gjerman. I zafalju përse jo shendëm premjeru i vladi za uvek prijatan doček, ali ovo nije naša prva poseta. Međutim, mi nismo samo u službenoj poseti ovde, mi smo kod naših prijatelja. Kosovski narod, Kosovo je prijatelj Nemačke i zbog toga zahvaljujem se veoma srdačno. Wir haben über einige der Herausforderungen nicht nur der Europäischen Union, sondern auch Kosovos gesprochen, namentlich über den Dialogprozess mit Serbien, über den Vorschlag von Landtausch, den wir als Deutschland ablehnen. Sigurisht, ne kemi biseduar edhe për proceset e arshme, kemi biseduar edhe për dialogun që e mbështesim, i cili duhet të zhvillohet edhe me tutje, mes Kosovës dhe Serbisë, po ashtu edhe kemi prekur edhe temën që është hapur për shkëmbimin e territoreve, të cilën temën të cilën ne vërtet të kundërshtojmë në çdo aspekt. Und lassen Sie mich sagen, dass nicht nur in der Zeit des Wahlkampfs zu den europäischen Wahlen, sondern sicherlich darüber hinaus auch Deutschland, namentlich die Bundesregierung, als auch die CDU-CSU-Fraktion im Deutschen Bundestag auch weiterhin ein konstruktiver Partner des kosovarischen Volkes sein wird, auch bei der Heranführung an die Europäische Union, immer mit einem kritischen Blick, aber immer auch freundschaftlich und konstruktiv. Tash në prag të zgjedhjeve parlamentare të Bashkimit Evropian, ne sigurisht do të luajmë rolin ndërmjetësues dhe mbështetës, si partner edhe nga partia jonë CDU-CSU, do të jemi partner mbështetës për proceset e ardhshme të Kosovës, sigurisht me një sy kritik gjithmonë. Atëre, falenderoj shumë, fata dy deputetet, zotin Kristian Schmidt, Peter Beyer, ne pra jemi shumë krenarë për këto marrëdhënie dhe për këtë misi Kosovë-Gjermani. Endgültige Lösung zwischen Kosovo und Serbien. Und die zweite Frage ist an 100% Zöllen auf Serbien. Gibt es eine Botschaft von eurer Regierung über diese Sache? Also in aller Kürze zu dem vorgeschlagenen Gebietstausch hatte ich mich gerade ganz klar zu geäußert, sagt, wir von deutscher Seite aussprechen uns sehr klar
dagegen aus, dass das, was ich dazu sagen muss. Sir, për këtë shkëmbimin e territorëve, unë thash pak më herët që Gjermania ka qëndrim shumë qartë që jemi absolutisht kundër kësaj ideje. Që se ti që rrasëm në territorëja, jasë në shreko në përqetë, ku të nema që ka absolut në protiv ove ideje. Man kann keine Probleme dadurch lösen, dass man neue Probleme schafft. Es muss mir viele Probleme, die ich habe, primär skrimi der Probleme veteria. Und wer sich vorstellt, man würde mit solch einer Entscheidung Probleme lösen, der muss sich bewusst sein, dass er damit auch erst viele neue und folgende Probleme nicht nur im Kosovo, sondern in der ganzen Region schafft. Kësa ideje me krimin, që do të zgjidhë problemin me këtë ide, atyre duhet jetë shumë i vedishëm që kjo ide do të krijon të shumë probleme të reja që do të prekni një vetëm Kosovën, po dhe rajonin përgjithsi. Wenn die Grundlagen für Zusammenarbeit geschaffen sind, dann denke ich, dann werden auch Zölle ihre Bedeutung verlieren. Edhe nëse krijon bazat për një bashkëpunim më të mirë, atyre dhe doganat nuk do të kenë më atë do më thënjë që e kanë. Pošto nisam dobro malo prerazumela, možda ste i pričali o tome, da li ste razgovarali o nastavku dijaloga, odnosno ukidanju taksi, pošto je juče Enver Hoxha i zamjenik rekao da taksi treba suspendovati. I pitanje za goste iz Nemačke, kakav je njihov stav o taksama i da li je to rešenje sporazumno stabilizacije privilju? Hvala vam. Da, razgovarali smo o potrebu nastavka dijaloga. I mi smo spremni i verujemo jedino dijalog doneti rešenje, ali to što su prijatelji rekli da nema rešenje starih problema u stvaranju novih problema. To nije moguće. Teritorije, granice, to da se poštujemo između sebe, bolje je to. Drugo, stav Nemačke je jasan, da se takse ukine ili se suspendiraju, bio konsistan. Mislim, nastavio se zbog prvo principa slobode tržište, pa i zbog odnosa u regiju i to. I to je poznat stav. Znate i vi. Also wenn wir ganz kurz nochmal auf die Zölle zu sprechen kommen, das war ja auch Ihre Frage, hat der Ministerpräsident das Richtige dazu gesagt, nämlich es ist wichtig, dass man im Dialog bleibt und dass der Dialog auch, das ist auch mein Wunsch und unsere Forderung, wieder intensiviert wird. Jemi të pajtimi që dialogu duhet vazhdojnë dhe duhet e intensifikohet. Wir haben auch über die Möglichkeit einer regionalen wirtschaftlichen Zusammenarbeit gesprochen. Und ich glaube, das, was jetzt an Zöllen erhoben wurde, das hat ja auch eine Vorgeschichte. Es ist nicht für die Ewigkeit dort und noch einmal, ich betone, im Dialog wird man hier zu Lösungen kommen. Sigurisht kemi biseduar edhe për temën e bashkëpunimit rajonal ekonomik, kështu që çështja e doganave tatimeve është një çështje që vërtet nuk do të jetë e përjetshme, është një pyetje e kohës. Znači, veç smo razgovarali u vezi moguće saradnje, regionalne saradnje, ekonomske saradnje i pitanje granica i... Aber wenn ich noch einen Punkt sagen darf, um was geht es denn? Uns geht es darum, dass die Region sich wirtschaftlich gut entwickelt und dass junge Menschen Arbeit finden und dass sie hier dann auch eine Perspektive haben. Und dazu bedarf es Zusammenarbeit und dazu muss auch die Europäische Union was leisten, aber auch die
Staaten hier in der Region. Und da sind wir sehr dankbar, dass der Ministerpräsident das sehr deutlich unterstrichen hat. Në mënyrë që rinia dhe qytetarët kenë vend punës, dhe kjo është ajo më e rëndësishmja, edhe po më mirë shumë që edhe kryeministri potencoi këtë çështje. Shumë qartë. Ja,